Zoni Pula, zoni Zeqiri, krejt në fund duhet të ndalem pak të këqështja e asociacionin nga një përgjigje shkurtër nëse mundem ju lutem. Zoni Zeqiri, se esheni rrjedhë në raport me asociacionin e komunave me shumit sërbe, pati dy komunikimet rëndësishme të kryeministrit me kancelarin Scholz, gjithashtu edhe me presidentin francez Emmanuel Macron. U kërkua që të vendoset në një dinamik të re, ose të bën hapa konkret? E sakt, posaçërisht karshi votës e cila pritet është ndërlidhur me kontekstin kontekstin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Nuk është kërkuar që të themelohet asociacioni, është kërkuar që të bëhen hapa konkret drejt kësaj. Pas kthimit nga Berlini, e pam zotin Kurti u taku me nënkryetarët e komunave të Veriut, të cilët janë vinë nga komunitetet Pakic, dhe të cilat janë të caktuara në ato pozita. Dhe ideja e tij është që këto komuna të vinë me një draft të statutit dhe mandej ky draft të shkon për shqyrtim tek gjykata kushtetuese. Duke marrë se në takimin e sotëm Kurti ka marrë një ide ose ka diskutuar këtë pra eventualisht pra propozimin e një dokumente që do të hartohej. Po, unë mendoj se ideja e Kurtit është që ta kontrolloj komplet procesin e draftimit të këti statuti, duke morë parasysh, ne dim draftet e maherëshme që janë bo prej përfaqësuesve të komunave të cilët realisht ishin draft të qeverisë së Beogradit, tashti me vendosin e qeverive komunale pro shqiptare në ato komuna, zoti Kurti dëshiron që ta kontrolloj këtë proces dhe në mënyrë simbolike që ky draft të shkon në përmjet këtyre komunave si propozim dhe mandej të shkon se çka do të përmban ky draft, a do të jetë drafti të cilin tani më zoti Kurti në princip e ka pranuar nga draft të cilin e ka bo përfaqësues të bashkimit evropian, nuk dihet, mi po gjithsesi shpresojmë që ky draft të jetë në harmoni me draftin e propozum nga përfaqësues e bashkimit evropian, i cilin draft në mënyrë jo rezultare është publiku edhe në Kosovë, dhe i cili në mas të madhe përfshin kërkesat e asociacionit kushtetueshmërisë në kuadrët të Republikës Kosovës dhe mbrojtjes ose bashkëpunimit ndërkomunal si që është në marveshën e parë të vitit 2013. Por është parë pak si problematik në disa pikat saj, që nga presidentja e vendit qoftë nga kryekuvendari Glauk Konjufsa.